Opozita e bashkuar do të punojë për të hapur negociatat e vendit me Bashkimin Evropian, duke mos e përjashtuar faktin që zgjedhjet parlamentare të jenë në vitin 2021. Në një intervistë për ABC News, kryetarja e LSI, Monika Kryemadhi, deklaron se opozita është e qartë se me kë është përballë. Nuk mendoj që është çështje date, mendoj që është çështje reflektimi. Nuk mendoj që është çështja e opozitës 2021, 2020 apo 2019. Opozita ka si qëllim kryesor hapjen e negociatave. Pse? Sepse hapja e negociatave do të vendosë disa korniza të funksionimit. Hapja e negociatave do të ndaloj konvencionet, hapja e negociatave do të ndaloj, po themi, çdo lloj abuzimi dhe arbitrariteti që ka bërë Rama me sistemin e drejtësisë. Ka një sjellje ndryshe. Nuk kemi përpara as Ali Berishën, as Fatos Nanon, as Ilir Metën, as Pandelin Majkon, as Bashkim Finon. Kemi përpara një njerëz i cili në 20 vite ka instrumentalizuar dhe ka betonizuar lidhjet e politikës me ekonominë dhe me krimin organizuar. Opozitës i sugjeron të refuzojë uljen e tryez me Edi Ramën, në kushtet kur ky i fundit ka interes vetëm për të zgjidhur çështjen e koncesioneve dhe jo të zgjidh krizën politike. Ulja në tryez, për hir të vërtetës, do të zgjasë procesin e krizës dhe ulja në tryez sigurisht që do të sillte, po themi, një zvarritje të problematikave. Ashtu sikurse për hir të vërtetës, duam apo s'duam, dialogu dhe me politikë zgjidhet kjo krizë politike në cilën është përfshirë sot Shqipëria. Dhe shkaktari i kësaj krize sigurisht është majoranca dhe zoti Rama. Tashmë që zoti Rama ka ngelur në një proces i cili nuk ka ngat lëvizi, kërkon dialog për të kaluar koncesionet e tij. Dhe unë mendoj që opozita nuk ka pse të japi dialogun për koncesionet e Edi Ramës, ku shqiptarët gjobiten dhe taksohen me taksa shumë të larta, ndërkohë paratë e shqiptarëve shkojnë në xhepat e oligarkëve dhe në xhepat e Edi Ramës. Pra dialog për të shpëtuar ekonominë e Ramës dhe të oligarkëve, besoj se nuk është i gatshëm asnjëri, por dialog për të zgjidhur krizën sigurisht që ka qenë opozita e gatshme dhe dialogu fillon me zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Ka bindjen se me Edi Ramën përballë opozita do të arrijë një fitore të thellë pasi do të marrë votat e socialistëve, të cilëve i sugjeron dhe emra mbi drejtimin e partisë për t'i kthyer votat të majtës. Po të më pyesësh mua personalisht, unë po të jetë Edi Rama kryeminist, shqiptarët janë të etur për të votuar kundër tij sepse u ka ardhur majtundës. Po të jetë një socialist tjetër dhe socialistët vetë bile do të shkojnë votojnë kundër Edi Ramës. Po të jetë një socialist tjetër si Ditmir Bushati apo Pandelin Majko apo Musa Ulqini apo një socialist i vërtet brenda Partisë Socialiste, normal që socialistët do të jenë më të prirur për të votuar Partinë Socialiste sesa për të votuar kundër rilindjes së Edi Ramës. Edi Rama si kujton se është produkt politik i Ilir Metës, ndërkohë që është e sigurt se si presidenti i Republikës, Meta ka eksperiencën e durë për të zgjidhur krizën. Meta gjithmonë ka zgjidhur kriza shumë të vështira, si president, si deputet i thjesht edhe si kryetar partie. Ditë them që Meta është një politikan që për hir të gjithë historisë tij politike dhe angazhimit tij politik ka qenë nga politikanët që po të bëjmë një background të tij do të shikojmë që beneficat që i ka dhënë Shqipërisë janë shumë të mëdha. Pavarësisht se makineria e Edi Ramës prej 20 vjetësh, i cili e ka konkuruar gjithë jetën zotin Ramë, edhe pse zoti Rama çfarë ka njëti ka po për prej Ilir Metës, sa harrojnë shqiptarët, ishte kryeministri Ilir Meta që ja imponoi Fatos Nanos kryetar bashkie Edi Ramën. Ishte po përsëri Ilir Meta që e shpëtoi Edi Ramën nga gjithë sulmet që i bënte Fatos Nanon dhe shumë grupe të tjera brenda Partisë Socialiste. Ishte Ilir Meta që ja dha po përsëri shansin Edi Ramës për të bërë kryetari i Partisë Socialiste në 2005-ën. Ishte po përsëri Ilir Meta që ja dha shansin Edi Ramës për të rizgjedhur kryetar i bashkisë në 2007-ën. Në 2011-ën e provoi Edi Rama kur doli kundër Ilir Metës. Pra, Ilir Meta ja dha shansin përsëri për të bërë kryeministër në 2013-ën. Edi Ramës, por pastaj Edi Rama, mbasi u fuqizua ekonomikisht dhe krijoi lidhjet e tij të forta me krimin organizuar ndërkombëtar, shkoi pastaj dhe prap edhe me ta nuk ndeti dot pa u ngadarru dhe pa u bërë pjesë e kësaj. Pra, për hir të gjithë kësaj çfarë ne kemi ndodhur dhe që ne nuk ja kemi bërë asnjëherë analizën dhe të shikojmë që Edi Rama është produkti i Ilir Metës dhe prandaj Ilir Meta duhet paguaj sot për këtë produkt monstruoz që u ka ofruar shqiptarëve. Partitë e opozitës së bashkuar kanë paraqitur një platformë për reformën zgjedhore, e cila është refuzuar nga kryeministri Rama, i cili ka deklaruar se nuk pranon dialog me kushte.